Alo? Domnul Gemma Gasconi, a fost mulțită de acolo? Că viniți? Că viniți să se puiesc. Așa? O mărmea e pe cupun. Pur mâine am notat cum e toată, am urmina cu ție, dar ori să ne vezi. Atat, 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 Arsia është ju besoj që jeni në Dioniqe para disa ditëve kryeministri Albin Kurti në një tubim me mërgjimtare tonë në diaspor ju ka thonë që kushdo që vjen prej kushereve ju nga Kosova dhe thot jo marrë me kërku pun qane direkt të une edhe mu unë jëmë kanë, e din edhe ju se i kom postu disa votë, jëmë kanë në Gjermoni Sloveni, në Austri dhe kushereve kanë sugjeru me artë e kryeministri Kurti me kërku punë, jam i papunë e din krejdujeja. Erdha, insistohë me utaku me të, po nuk mujta me utaku, kështu që unë inkurajoj të gjithë ata që jam papunë me artë, pse jo, me u boreni deri te Xhamia Llapit atje dhe me artë me adresu problemet e tyre, shqetësimet e tyre te kryeministri Kurti. Nga sigurimi këto thanë që nuk është kryeministri këto? Sigurimi më thanë që nuk është tu, unë i thash që me informu edhe kryeministrin, me i tregu që jam kam, edhe besoj që do të më aranjoj një takim me to, edhe të shohëm na për gjithçka jemi në kontakt me juve, dhe do t'ju informoj me kohë. Cila kishin puna është tek kishin kur tek kryeministri? Tash do të më informoj ndërume, unë nuk e di çka më tregu për konkursin e qyshe tek, po në herën tjetër më i marrë edhe me kapel që është nevoja, nëse nuk më pranojnë kështu. Dione nuk e një, Gjelali nuk e një, unë e krejt shpresat i kam të kryeministri. Dhe ata tjertë nuk i një, kjo vetë ka thonë hajde dhe erdha. Edhe njëherë po e rithekësoj, inkurajoj gjithë të vinë, të asfidojnë dhe të kërkojnë punë për i kryeministri.